sot kam ardhur në hotelin Gjiri Bukenvileve në Sarandë. Ky hotel që tash më ka javë, për cilën them që do të jetë destinacioni im kësaj vere. Në fakt, çdo njeri që vjen këtu gjen një super hotel. Dhe përpara se të takojm shef Gentin, unë do doja që t'ju bëja një xhiro të vogël dhe t'ju tregoja, ja, për shembull, ky është holli dhe recepcionistet, koleget e mia po më presin sa unë dhe si recepcionist kam punuar këtu. E dini ju? Si jeni? Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Chelsea në dhomën? Atëherë, si gjithmonë 602-shin? Jo, ta ndroj një herë. Për shembull, shkoj tek këtu tek kjo zona, 407. 407 kemi Klajdi Harunin. Okej. Okay. 410 kemi Flori Mumajesin. Kush është dhomë e lirë për mua? Atëherë, t'ju sugjeroj 303-shin? Mos është Ariana Grande aty? Bëj shaka. 303-shin atëherë. Urdhëroni. Faleminderit. Gjithë fatet dhe ascensori gati. Kjo po, dhëmë për quna 20 vjeçar. Super dhëmë, shikojnë një pak. Këtu koridoret, shkallët, gjithçka është vepër arti. Dhe nga e nisim në takimin, si gjithmonë nga shefi i kuzhinës, pra nga Genti. Shef Genti! Përshëndetje, përshëndetje. Si të kam? Mirë, mirë, si jeni ju? Po mirë, por që janë këto gjëra të mira që na ke bërë? Njoki. Njoki. Ti e di që unë jam si i shtëpisë këtu. Normalisht. Dhe përsa kohë që e preka me dorë, bëra engas që kjo pjatje e imja. E kishe në menu sot? Po, do më thënë është... Po dhe po mos ta kishe, do ishe një shtesë për mua. Ti disa lupës jam unë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Gen, flasim pak për restorantin dhe për atë çka ti na sjell në tryezat tona. Çfarë bën ti? Këtu është një restorant që kryesisht punon në sezonin veror. Dhe nga të gjitha pikat, është një restorant që specifikohet për kuzhinën gurme. Domethënë, duke qenë se është një balkon të kompleksit Bougainville Bay, por për sa i përket edhe ushqimit dhe të ftuarve dhe miqve, pamja është perfekte. Kështu që ne ofrojmë një balkon bidet. Mirë, këto do të na vish në çik në tavolinën asaj. Patjetër, patjetër. Do të shpjegoj me detaje çfarë do të bëj. Po, sa gjëra të mira. Shikoni pak sa. Kjo është mirëseardhja. Është një punim që është dizenjuar për restorantin këtu. Është mirëseardhja. Fantastike. Po mirë, ja unë erdha, mirë se të gjeta. Albi, si të kam? Shumë mirë, faleminderit. Si jeni? Një minutë, kjo është e imja. Ishte mirëseardhës. E mirë se ardhjes, po unë kam ardhur. Mirë se të gjeta. Mund ta çojmë në tavolinë. Ju lutem fort. Dhe do të presim konkurrenten. Ajo quhet Denisa dhe ka mbaruar studimet për drejtësi, për administrim biznesi dhe ka mbaruar edhe masterin. Një super gocë e cila sot punon në një institucion që quhet ADTKADKL. DTG. Do të na thotë Denisa. Ja po vjen Denisa. Denisa! Përshëndetje Ardicie. Mirë, mirë se vjen. Mirë se ju gjeta. Ti je nga Saranda me çdi unë? Po. Ke lindur, je rritur? Jam lindur këtu, nuk jam rritur, kam jetuar jashtë dhe më pas në Tiranë, por që origjina ngelet origjinë. Tani si quhet institucioni ku ti punon, se unë ngatrohem? ATDG. ATDG. Po, Art and Tourism Development Group. Mrekulli. Shkojmë në Blue Blue Restaurant i Shishëm Group edhe bëjmë kuicin tonë. Urdhëroni. Faleminderit. Ja dhe Albi, kamarieri që do të na shërbej sot, apo jo? Tavolina juaj është gati. Shumë faleminderit. Ndjekim Albi. Zonjë urdhëroni. Është zonjush Albi, është zonjush. Po normal se shkon dhe thot gjithë kjo zonjë që vjen tek, është zonjush dhe që di shumë.
Ajo që di ti më mirë është Vera, ta shoh pak. Gevu Straminer, bravo. Ujë me gaz apo pa gaz? Pa gaz, jemi pa gaz. Shumë mirë. Atëre një me një. Edhe. Patjetër. Të të njohin pak më mirë telespektatorët. Unë jam Denisa, jam 28 vjeç. Ashtu siç e përmendëm, punoj tek një kompani që merret me turizmin dhe artin. Kam studiuar për drejtësi dhe administrim biznes, i kam bërë të dyja paralelisht. Pasioni jot për Queensen? Në fakt unë jam natyrë shumë kurioze, lexoj kuriozitete të ndryshme, dokumentar. Dhe kjo rrjedhimisht lidhet me kuice, pasi ato janë nga fusha nga më të ndryshme, çfarë të nxit më shumë. Pra jam natyrë kurioztare. Dhe... Denisa, në fakt Saranda është një super qytet. Dhe që ne me dashurojmë pa fund, por ky vend këtu në mënyrë të veçantë është ai ishulli i cili ka 1000 bukenvile të mbjella dhe mbi të gjitha shikoj çfarë pamje të jashtëzakonshme ka. Dhe ti ke fjetur ndonjëherë në këtë anten? Në fakt nuk e kam patur ende shansin, por pas kësaj eksperiencë këtu është pak po e sigurt që do vi shumë shpejt. E po mirë, gëzuar atëherë. Gëzuar. Gëzuar. Albi, mund na i sjellësh pak minutë, lutem? Menu 1, 2 apo 3? 300, lutem. 300. Mua, Albi, mua se janë pyetjet këtu. Shikoj 100 dhe 200 dhe pasaj vjen Albi në kuicin e vitit që vjen. Ishim tek 1000 bukenvilet, po? Pa. Qëfar e në bukenvilet? A, është një lule tipike me zvetare. Perfekt. Po originën e di nga e kani? E di që janë shumë karakteristike për Mesdheun, po nuk i kam hyrë hulumtimit ai gjatë. Vin nga Amerika e Jugut. Okej. Okay. Pse quhen bukenvile? Nuk ka prej formës karakteristike të tyre, ose në një element të tillë? Jo, nga zbuluesi francez Antoine de Bukenville. Oh, okay. Sa po mbe 60 euro. Shiko. Oh. Më duhet të them që shpeshherë mi kërkon dhe çmimet, ose edhe do të them, sepse kur janë çmimet të larta, ti ke ndjekur kuicin tonë, apo jo? Dhe ti e di që mund t'i përgjys mosh duke bërë një dënim. Okay. Në regull, ti di të fluturosh me parashut. Do ishte interesante. Në cilin park kombëtar ka 246 lloje zojsh, 25 lloje reptilësh, 10 lloje amfibësh, 105 lloje peshqish dhe 39 lloje gjitarësh? Parku Butrintit. Cili është emri i Sarandës, por gjatë kohës së pushtimit italian? Pjesa e qytetit të vjetër quheton Hezmi, por në periudhën e Italisë ka qenë në mos gaboj Porta Eda. Përnder të vajzës së Benito Mussolini. Okej. Okay. Si quhet kanali që lidh liçenin e Butrintit me detin Jon, që është dhe 2.5 km i gjatë? Kanali Vivarit. Sakt. E nga Saranda si mos ta dish. Prit pak. Pa. Sa ishull ka Ksamili? Ha. Kjo është pyetje me të ngecur. Pse? A të gjithë dhe mendojnë se Ksamili ka tre ishoj, sepse njëri prej tyre duket sikur bashkohet në një pikë, por në fakt ka katër. Kjo është e vërtetë. 10 euro ishte kjo se? Po mirë. Më thua do të shtetet që lagen nga deti jon 30 po. Euro. A të është Greqia, është Shqipëria dhe Italia. Sakt. Gjibër fare. Kujdes. Me cilin atrakcion turistik lidhet legjenda e gjarprit gjigan, që doli nga ujrat mes Sarandës dhe Delvinës, dhe që duke u djegur thriste, ku jeti det që linde kokën time dhe ti lum vllaim, etjer etjer. Është syri kaltër. E vërtet. Por legjendën e dije? Jo, nuk e dija në fakt. Ja, do thellojni edhe më shumë. Dhe pyetja e fundit. Rreth vitit 1537, u ndërtua Kalaja e Lëkursit, që keni ju këtu sipër, për të mbrojtur nga pushtimi turk, ndërkohë që ushtria turke kishte pushtuar Korfuzin. Nga cili sultan? Nga Sulejmani. Tani, nga i gjete, dia, po... Eca me vite, pak a shumë. Të rreth 1500-ës e kisha të fiksuar që ka pasion Sulejmani, kur pas ti filloj dhe të merë të fund dhe perandoria Osmane. Ora erdhi Shef Genti! Përshëndetje. Ja, të prezentoj me Shef Genti. Përshëndetje. A që hasht i sot? A? Opa. Që është pjata e parë? Pjata e parë është salat me pomodorini, speca tre kolor, me mush me krem djathi,
edhe sorbeto me pergamondo. Me? Pergamondo. Pergamondo është një portokall, limon, midis këtyre të dyve është një... Ku i ke mësuar gjithë këto, Shef Kenti? Të gjitha këto. Eksperienca, të ndryshme. Ti eksperimenton vetë, apo lexon, kombinon? Gjithkohës, duke lexuar, duke u trajnuar, duke parë restorantet, duke eksperimentuar, duke lidhur dy kuzhina, dy shije të ndryshme, kjo është ideja. Duke gjithur shije të reja. Ti këto tre muaj do qëndrosh këtu? Po. Pastaj do ikësh prapë në Greqi kur të mbaron tre muajt apo do na vish Tiranë? Po, kismet. Nëse hapet diçka nga këto që ka në projekt. Do ta gjejmë një shkak që të mbajmë këtu. Shumë faleminderit. Gëzuar. Gëzuar, Erdit. Erditi, çfarë është? Pim një herë. Enofobia. Nuk e di, nuk jam e sigur se çfarë lloj frike mund të jetë. Ti pak verë që të kalosh frikën. Ndoshta mos është frika nga vera? Frika nga vera. Nëse dikush merret me vitikulturë, do të thotë që merret me çfarë? Nëse po shohim kaq shumë verën, mendoj se do jetë diçka që qëndron në këtë fushë, por këtu jemi tek vera. Merret me hardhin, me vreshtat. Okay. Si quhet shkenca që studion verërat? Enologji? Eksakt. Njohësit dhe vlerësuesit profesional të verave, si quhen? Sommelier. Yes. Përse vera vendoset në shishet e errët? Për shkak që mos të tërheqë dritën, ka të bëjë me dritën. Eksakt. Enografia, çfarë është? Geografi, gjeografi. Gjeografia e verave. Fiks. Shishja më e vjetër e verës në botë daton në cilin vit? Okej, pyetje shumë e bukur, por nuk mund të t'jap një përgjigje. Atëherë. 325 vite para lindjes Krishtit dhe u gjet afër qytetit Speer në Gjermani. Okej. Okay. Do ta kisha thënë ndoshta që në fillim që kjo pyetje vlente 100 euro dhe mund ta kisha bërë një dënim që ta ndaje për gjysmën. Ky shfaim do ta rikuperojmë, do gjej një mënyrë që ta rikuperojmë. Do dënoj veten, jam të hidhur. Jo. Vazhdojmë. Cili është vendi i parë në botë për prodhimin e verave? Italia? Yes. Fjala angleze wine, ver, i ka rënjët nga gjua semite, që do të thotë? Nuk e një fare gjuhën semite. Vajtim. Pse duhet të vajtosh? Sepse në arabisht që edhe vajn, në greqisht oinos, dhe në gjutë e tjera vin, vino, vinjo. Interesante. Natën, kur flinja, më tha shpirti, pi, në gjumë dhe në varë, s'ka lumë të ri. Ngrehu, saron, zbras kupa dhe puth qupa. Ke shekuj që të flesh në qetësi. Vargje shumë interesante dhe motivuese për jetën dhe për të lënë gjumin e për të shijuar jetën. Lëre po cilë është autori. Por, ja, e këtu nuk të ndihmoj dot. Të ndihmoj unë duke pirë. Okej. Okay. Dhe bëjmë qef. Janë vargje nga Rubajirat nga Omar Khayyam. Vetëm për dy raunde ke fituar një bilet të mirë avioni që kur të hapen kufrin të udhëtosh. E di sa? 330 euro. Okej. Okay. Spanjë më prit. Raundi i tretë. A, erdhi pjata tjetër. Opa. Avokado me çfarë është? Tartar gafore. Avokado, tartar gafore. Mush potarga. Potarga është janë vezët e peshkut të thara. Dhe kemi bërë një mush me mjaltë edhe me potarga. Gaforet janë të zjera në avull, janë pastruar, janë bashkuar me mushin dhe vendosen mbi avokado. Gjitha këto shijet bashkangjiten me njëra tjetrën në mënyrë perfekte. Ju bëftë mirë. Faleminderit. Tani do kesh një shije të paparë, provoje. Mm.
jashtëzakonshme. Bo. Edhe Genti është një nga motivet pse vinë në këto hotel. Nëse do vinë në këto hotel, dhe nëse do vinë në restorantin Blue, ju lutem kërkoni atë avokadon me gaforen që i bëri Genti Arditit. Dhe do më kujtoni. Mbarova. E kulufita për 5 sekonda. Të bëftë mirë. Nuk do më? Bëjshë ka. Në round i 3. Qëfar është eBay? Atere, A. Kompani për blerit online dhe ankande. B. Kompani farmaceutike online. C. Platformë alternative burse online. Apo D. Sajte interneti për njohje të reja. Ja, është një kompani për blerje online dhe ankande. 30 euro. Vazhdojmë. Cili është artikulli më i shtrenjtë që është shitur ndonjëherë në eBay me vlerën 168 milion dollar. Wow. Alternativa, shikoj pak. Okej. Okay. Avioni Gulfstream 2. Kështjella e Huniadit në Transilvani, Giga Yachti apo treni plumb japonez. 50 euro. Okej. Okay. Tani dyshoj shumë që një kështjellë të ketë dalë në ankant. Më duket shumë e vështirë. Po ashtu një tren plumb japonez. Prap nuk të duket. Mes kujt ja atëre, mes avionit ja, dhe mes avionit dhe jahtit. Atëre? Kush mendon që shitur 168 milion dollar dhe më shumë? Avionët zakonisht janë shumë të shtrenjtë, por nuk e di pse intuita më thotë të shkoj për jahtin. Dhe ti thua që është jahti? Po i besoj intuitës time. Besoj. Ja të shikojmë dhe pamit, shikoj pak. Okej. Okay. Ja, ku e kemi. Okej. Okay. Jahti i blerë nga Roman Abramovich është i gjatë 123 metra i gjysëm. Ka dy suita VIP. Kabin për miqt, kabin për fëmijë, një ambient për fitness, sallë kinemaje, spa, ashensore, pistë helikopteri, çfarë nuk ka brenda? Pa orë nuk ka Sarandën dhe nuk ka këtë hotelin që jemi ne këtu. Dhe mbetemi tek eBay. Gjëja më e çuditshme e nxjerrë në shitje në eBay ka qenë nga një njerëz që quhej Jan Asher. Ja shikoj edhe foton e tij, shikoj pak. Ky është Jan Asher. E shikon? Të pëlqen? Çfarë ka shitur ai në vlerën 309 mijë dollar? Wow. Madje edhe 292 dollar më shumë. Çfarë ka shitur? A, fantazmin e shtëpisë së tij, B, virgjërinë e tij, C, jetën e tij apo D, zemrën pas vdekjes së tij? Vlen 100 euro. Çdo bësh? Po mendoj të marr një ndihmë kësaj radhe. Ndihmash me dënim? Okej, okay, dhe kush është dënimi im? Nëse ti do më thuash që unë dua dënimin, atëre unë do të da them. Okej, unë dua dënimin. Do dënimin. Kthe pa më du të në tavolinë atje. E shikon? Po. Është ai çuni me ato dy goca. Do t'i marrësh një atyre gocave dhe do ftosh atë çunin në vallëzim. Do njihesh me të. Do të dashur... Jo. Jo, se ikëm shumë pasaj. Mirë, shikoj që ideali po fletë shumë me atë vajzën me të kuqe. Okej. Okay. Edhe busqeshet dhe sytë e ëmbël që i bën ajo, ka një gjë aty brënda. Në mos janë të fejuar, një gjë për lindë. Dhe ti do ja u shkatrosh me kërcimin të në dakor. Ose do t'u ëmbëlsoj. Këtë gjë nuk e di. Përshëndetje, si jeni, si po kaloni. Si që keni vënë re, unë jam duke bërë kuic me pesyje me Arditi. Nuk e dija, mund të më ndihmoni? Po ne çfarë fitojmë nga kjo? Po është diçka që mund ta negociojmë më pas. Nuk e di, a mund të më jepni leje për të marrë djalin për një vallëzim të shkurtër, sa për të kaluar sfidën? Po pse po na pyet ne? Duke qenë se ju pashë të shoqëruar dhe mendova se duhet t'ju marr ju leje. A, jo, mund ta marrësh.
jashtë në Angli dhe Wales, riti martesor, pra kur orëzimi, është i ndaluar të mbahet ku? Në shtëpi, në qiell të hapur, në stadium, apo në restorant? Ajde këtu alë bëjtë lutem. Ti e martuar? Jo. Jo, atëre, në qovë të shkosh në Angli, do të kuptosh se në këto tre vënde mund të martohesh, po jo në këtë vënd. Si më ndonë? Pra në shtëpi, në qiell të hapur, në stadium apo në restorant, ku nuk lejohet që të martohesh në Angli? Ku nuk lejohet? Interesant. 50 euro. 50 euro. Si mendon ti, Albi? Kam përshtypjen që në qiell të hapur. Po çfarë thot konkurentja jonë, Denisa? Po i besoj Albit, le të testoj alternativën e tij. Atëherë, në Angli dhe në Wales, është ndaluar me ligj të kryesh ritin martesor jashtë një ndërtese. Pra në qiell të hapur. Ato duhet të zhvillohen në struktura dhe me çati të përhershme që betimi të njihet ligjërisht. Tani bën sens. Faleminderit. Faleminderit Albi. Po. Tani do të shikosh një person në foto. Shohim pak ai njeh se kush është. Vlen 50 euro. Freudi. Freudi, sakt. Është babai i psikoanalizës moderne, i cili në vitin 1939 u nda nga jeta pasi A, pësoj një aksident, B, pësoj një atak, C, i kërkoj vetë doktorit që të vdiste, apo D, u vetë varë. Mos është D-ja, u vetë varë? U vetë varë. Bravo, gëzuar. Gëzuar. E për parje. Në fakt është C-ja. Ups. Freud i vdiqë. Po, pas 16 vite e vuajtje nga kancerin në gojë për shkak të duanit. Kujdes ju të gjithë që pini duanë. Kur dhimbjet ju bënd të padurueshme, a i tha mjeku të ti, tani është veç tortur dhe nuk ka më kuptim. Mjeku, pasi mori len nga vajza e ti, i bëri 3 dozat forta morfine. Shumë e dhimbshme si histori. Tani, cili është vendi parë në botë që ka ligjëruar eutanazin? E di, është 200 euro. 200 euro. E po në këtë rast do marrë një dënim tjetër. Do një dënim që të ndash për gjysëm? Po. Mirë. Në bas të formularve që plotësojnë të gjithë aplikantët që vinë të këne dhe që i marim, në në rezulton që në fokusohemi shumë të kushqimi. Qëfar ju pëlqenë, qëfar nuk ju pëlqenë, qëfar keni alergji, qëfar nuk ju bënë alergji, që komunikojnë me shefat. Dhe që kur ju shërbejnë, ju nuk ishtë alergjira nga ushqime. Jo. Por, nuk hanit pikante. Jo, veç. Oke, Albi? Mos. Eja pak të lutë. Aja, po vjen me gjithë Shef Gentin. Aqë më mirë akoma. Qëfar të pjate. Përveç se me shie që dojtë pa tjetë, por të shojmë asa dorë. A do më zjasë është dorën. A do më zjasë është dorën. Qa është kjo? Qarë ke bërë këtu? Kjo është një nigiri. Është format një sushit. Oriz e zjetë me lëngë panxari. Tartari është skampi dhe alga wakame. A mund të të kërkoj një favor? Dë. Spec pikant të fort fare, ke? Të fort, po. Po, ma sil pak të lutim, se unë e dua pikant. Mas. Faleminderit. Një pikante që të përvëlloj, ke pra të anjetë kozmike? Kozmikin këshu? Ja, bravo. Këshu e dua. Specin pikante. Ki pak më shirë, ardi. Pak më shirë, 100 euro? Sepse du të bëj jetën të leht. Por pasi të hash specin, djekës. Okej. Faleminderit. Marmalat panxari me spec pikant. Marmalat panxari me spec pikant. Po dhe një luk të vërë, me një se s'ka i se e pikë shumë. Mirë, faleminderit. Të bufni. Qarë ke? Asgjë. Ha? Asgjë, me zi po pres të aprovoj. Po vitë të të shërbej vetë. Faleminderit. E tregojmë në kamera ndërkohë, se do thonë njerëzit që më bënë kotë kjo, jo, ose më qinderon në kjo. Jo, jo, nuk bënë fare kotë. Ja ku është. Urderon. Është për ty, jam i pa më shirë shumë. Servirja qënë ka shumë e bukurë. Shumë e bukurë, edhe shia duhet jetë shumë e mirë. Jo të gjithë. Oh. Jo pikante, po. Pipa kuj të lutem. Nuk ka ujtë që e mërë për zipër. Merë pak buk, shishi që zbulove. Po ti di gjumë moj se unë këtu bërë një zbulim që nuk e dija që më përpara, moj Denisa. Ok.
Mund ta ndajmë bashkë atë zbulimin. Po. Urdhëro, ndajmë bashkë këtë. Opa. Dhe çfarë është kjo? Ajo është krem avokado. Faleminderit. Shpresoj të balancoj Diegi. Atëherë. Faleminderit. Do t'jap dy alternativa. Okej. Okay. Vendi i parë në botë që ka ligjëruar eutanazin është Franca apo Holanda? 100 euro. Atëherë, do ecim pak me logjik. Franca është një vend më konservator, më i mbyllur kësi gjërave kaq. Kështu që Holanda është shumë liberale, ka liberalizuar marijuanën, Red Light dhe? District, kështu që po ecim me këtë logjik dhe po qëndroj tek Holanda. Në vitin 2002, Franca u bë vendi i parë në botë që legalizoi eutanazinë. Më fal, Holanda. Ai, Brian Gas. Okej. Okay. Pra, ishte pikërisht Holanda, vendi i parë në botë që ligjëroi eutanazinë. Ja bleti Diegja në këtë rast. Ky vendim u mor pas 25 vitesh debate mes aktiviste për të drejtën të vdesësh me dinjitet dhe komuniteteve fetare. Pa. Që thonin sepse ky ligj i jep mjekëve licencën për të vrarë. Ha? Se eutanazia vjen nga greqishtja, që do të thotë vdekje e mirë. Duke nënkuptuar t'i japësh fund jetës qëllimisht për të lehtësuar dhimbjen dhe vuajtjen. Në fakt është një vendim i vështirë për të marrë, kështu që nuk habitem që janë dashur 25 vjet për ta marrë këtë si vendim. Qar. Tani Albi, po e gjete se sa para ka bër Denisa tani do shërbej vet në këto 3 raunde. Nuk do shërbesh më ti. Ti do rish ulur këtu dash dhe unë do shërbej. Okej. Sa euro? 3 raunde? Po. Sa 175? Sa? 175. 175. Kjo me 330 mbylli 2 raundet e para. Ah, okej. Okay. Denisa ka fituar 660 euro. Jo keq. Ha? Dhe të mendosh që ka dhe 2 raundet tjera. Po ham pak dërsa të biram di 4? Pa tjetër. Faleminderit. Ah, ja ku vjen dhe pjata tjetër. Sa mirë. Po këta pot krokant, marmalat, domate, pomodorini të karamelizuara dhe patat lela, viola, patat nga Peruja. E, mërgen, mërgen. Ju bëftë mirë. Shumë faleminderit. Jo vetëm që shkrijet në gojë, po kjo marmalata të li ka një shqie fantastike më pas. Po këta kanë edhe një restorant, poshtë, ke plashtë djelëzës, ka një restorant që ka ushqime deti, që edhe pizzeri, aty bën plazh për shumë gjithë ditë në mëngjes, ha, aty është fantastike. Sa i vjen në darë, ke këput një darë këtu, ke shef Genti. Lëre. Djelë za ditën, blu blu natën. Do të regoj disa nga pamjet më të bukura, të një prej festivaleve më të mëdha të Japonisë. Atë të qeljes e luleve të qershis. Qikoj okay. Pak. Në Japoni, lulet e qershis konsiderojnë te të rëndësishme, sepse përfaqësojnë. A, lulen kombëtare të Japonisë, B, imazhin e dekorit të veshjeve kombëtare kimono, C, vetvrasjen e disa samurajve duke bërë harakiri, apo D, mbrishtësinë dhe bukurinë e jetës. Si mendon? 50 euro. Okej. Okay. Duke qenë se mua më përcjellin bukuri, mbrishtësi, do t'i besoj kësaj logjikës time dhe ndjesisë si ato më përcjellin dhe do qëndroj për mbrishtësinë dhe bukurinë e tyre. Sakt. Japonezët okay. Ka shpërndarë në formë dhurate, drurë të qershive në disa vënde si shënjë të raporteve të mira me shteteve. Kështu i dërguan si dhurat shteteve të bashkurat Amerikës në vitin 1910, por për pak ky veprim rezikoj që të qonte në një krizë diplomatike, sepse A. Në Amerikë pema i qershis në djelë ters, B. Presidenti shteteve të bashkurat ishte alergjik ndaj tyre, C. Pemët mbanin insekte dhe sëmundje, apo D. Qershit i kishin shartuar me kumbulla. Okay. 50 euro dhe kjo pyetje. Unë e morë gjithë para. Dyshoj shumë që pemët mbanin insekte dhe sëmundje. Sakt. Inspektorët amerikanë nga Departamenti i Bujqësisë rekomanduan djegjen e kësaj dhurate nga japonezët
pasi gjetën insekte dhe smundje në pemë. Kjo shkaktoi vërtet gati një krizë diplomatike, por zyrtarët japonez kërkuan falje për këtë dhuratë të gabuar. Interesante. Tani do të bëj një pyetje. Po. Do doje të fluturoje si zog? E kush nuk do donte artit? Hidhu. Ti e di që përpjekjet e njerëzve për të fluturuar kanë qenë shumë të mëdha dhe të hershme. Po. Tani shikojmë pak këtë material. Okej. Okay. Pra këto ishin përpjekjet e njerëzve për të fluturuar. Por më në fund, në 17 dhjetor të vitit 1903, u kurorëzua me sukses fluturimi parë në historinë e njerëzimit. Dhe realizuan dy vlezër amerikanë, Orville dhe Wilbur Wright. Sa zgjati fluturimi parë? 12 sekonda, 32 sekonda, 62 sekonda apo 120 sekonda? Nuk e di pse mendoj 32 sekonda. Po pse nuk kërkove ndihmë pyetja ime? Pse u tregove tamaqare? Po tani sa më shumë aq më mirë. Po e humbe të gjitha sepse fluturimi i parë u krye në Carolinën e Veriut. U realizuan 4 fluturime në një ditë. I pari zgjati 12 sekonda. Sa pak, më duke e pamundur të zgjasë aq pak më pak. Po, dhe shkoi deri në 53 metra lartësi. Ëndra e vëllezërve nisi që në fëmirin e tyre kur ju i jati, i dhuroi një lodër, një helikopter. Sa bukur. Në ta realizuan. Mirë. Sa mirë që realizuan. A të pëlqen muzika? Po, shumë. Shikoj pak këtë video në të lutem dhe... Okej. Më thaj, kush e këndon këtë këngë? Në rregull. Ha? Atë kjo shumë e thjeshtë është Camila dhe Shawn Mendes, me këngën Señorita. 30 euro për ty. Në YouTube, kjo këngë ka kaluar mbi 600 milion klikime, 800 milion klikime, 1 miliard klikime, apo 1 miliard dhe 200 milion klikime. Nuk është se kam unë më aq detaje, por... 50 euro. Co, 1 miliard. 1 miliard. Sakt. Pra, kam mbi 1 miliard klikime. Okay. Ata të dy, pra Shawn Mendes dhe Camila Cabello, jetojnë bashkë. Dhe historia tyre ka gati një vit që jetojnë pasionin aq të famshëm të këtyre të mëdhenjve dhe kur ai festoi ditëlindjen, që mbushi 21 vjeç. Sa vjeç ishte Camila, sipas teje? 21, 23, 25 apo 27 vjeç? Mendoj mirë, po duash të pyesim dhe Shef Gerti, nëse ka ndonjë kështu njohuri. Shef, ndonjë indikacion për pyetjen? 25. 25 thua ti. Sa thot Albi? 27. 27 thot, pse aq e madhe të duket ajo ty? Aq e madhe duket. Si mendon ti? Unë kam lexuar që kanë diferencë moshe. Po. Por që e di që kanë diferencë të vogël, kështu që këtë radhë nuk po ju besoj çunave, por po ju besoj intuitës time dhe po them 23. Por çunave besoj për ushqimin ti se ja, këto për ushqimin nuk kanë çfarë të them. Ha, Vlore Monçare. Sakt, 23 vjeç. Ndërkohë prezantojnë çeksa, unë vash këto janë njok, njokit, njokit. Njoki me krem pekorino, chips pekorino, vaj aromatik. Tash një nga pjatat Gojja delikato dhe nga më të pëlqyera, po. Të lumë shënduar. Lumë bëftë mirë. Êshtë fantastike. Po, po, sa e mirë që është. Më besoni, do vini këtu, do kërkoni prapë këto njokit që i bërë arditit, ato që i bërë arditit, fani, ugen. Dhe do më kujtoni. Po, kur të vini, më merni me vete, që të jam bashkë. Atëre, cila artiste mendon se ishte kumbara e lidhjes të këti qifti? Taylor Swift, Katy Perry,
Ariana Grande apo Selena Gomez? 50 euro. Di që Taylor Swift ka pasur njësi me këta të dy, kështu që... Për të tjera nuk është e kam informacion të them të drejtën. I lexojmë edhe lajmet se ajo është Taylor Swift. Ke shumë të drejtë. Shawn Mendes dhe Taylor kanë dhe një këngë bashkë. E di titullin ja, shikojmë. Look in my eyes, they will tell you the truth. The girl in my story has always been you. I'd go down with the Titanic, it's true for you. Sigurisht e di, është Lover. Na vini qik të këngën, jo lutem, sepse kur ham mirë, me këtë panoramë fantastike. Do kërcejmë, pse por jashtur. Hajde, hajde. Tani, Taylor Swift ka bërë edhe një turne. Reputation Stadium Tour. Që stoli fitimet më të më dhando një herë të një turneu në vitin 2018. Plot 266.1 milion dolar. Sa muaj zgjati këtë turne? 6 muaj? 8 muaj? 10 muaj? Apo 12 muaj? Mendo. 50 euro. Dhe me qënë se po kërcen me mua dhe 500 të tjera. 8 muaj? 8 muaj? Jo. Nuk do ditë anë shenjë. Jo. 6 muaj, për 6 muaj. Shumë marrë mente. Për 6 muaj, imagino të fitosh gjitha to para. Përsa bukur. Shumë marrë pak. Qëfar pami e jashtë zakonshme. Tani, si këtë gjuar firme në farmshme, besoj të veqeve, Abercrombie & Fitch. Ata kanë realizuar një bluzë në lidhje me Taylor Swift. Shikoj pak bluzën, ja ku e ke kramë në ty. More boyfriends than t-shirts. Po, kjo bluzë u realizua, sepse Taylor Swift, A, tha në skenë mund të kem sa boyfriend të dua, B, sepse vetë ajo ka shumë boyfriend, sepse ajo që i mori boyfriendin shoqes saj të ngushtë, apo D, sepse ajo vesh vetëm një bluzë gjithë kohën. Pritëm. Se këtu mbyllet dhe raundi 4, urdhëroni. Faleminderit. Po. Si me ndonë? Kjo të cëja si kurse është shumë etike, më duke që ti marrë shoqesë ngushtë të dashuri. Nuk ndodhë në fakt. Tani, unë mendoj që është etike, po jo që nuk ndodhë. Dhe disa pyesin për etikën sot? Okej, në këtë rast, tani në fakt ajo ka pasur disa boyfriend. Kështu që... I kemi mbajtur pishën, ne? Jo. Kështu që gjithse si porrit alternativa B, sepse vetë ajo ka pasur shumë boyfriend. Është e vërtet. Dhe ka mbaruar dhe raundi 4 dhe ti deri tani ke fituar 1.040 euro. Wow, fantastike. Filloj me njerë me raundin e 5. Albi! Erdi, Shef Genti, po qërë në ke silë tani mërë, Shef? Një klitharaq. Si quen? Klitharaq, është loj makaronos. Nuk është shoris, po është pak më i gjatë dhe me midje, me i bechamel erzash dhe me gjel peshku. Bëhë një reduksion, zdjen të gjitha kockat e peshkut dhe nga 10 litra vërstisht në marim gjusëmën. Dhe kjo është shia e shtuar që i shtojmë, do më në gjithë shka bëhë në guzhim. Shef, nuk do të sugjeroje që të qëndroje me net, do të marrësh vesh më vonë, pse? Pane e hapak. Ndërkohë që Albi në shërben, unë do të dëshiroja që ti të shikoje këtë video dhe të më gjeje se cili është këj qytet që ti po shikoni. Shikoj me gjithë Albi. Shikoj pa. Shumë i bukur. Qëfar arkitekture. Ajo i vara ishte mahnitëse. Wow. 100 euro që ti të gjesh se cilë është këtë qytet. Okej. E gjenda? Apo do ndim? Normalisht duhet ndim. Është dënim. Oke.
Por nuk është për ty. Ha. Po duan të më pëlqej. Albin. Është për Albin. Atëherë unë ti do të ndihmoj dhe shumë pa. Nëse ti do bindesh Albin që të hidhet tek ajo pishinë atje. Po kush do shërbej pastaj? Po për shërbej shërbej unë. Po ajo fiton 50 euro. Okej. Në rastin që të premtoj që ato 50 euro do t'i hap ty. Kaq? Jo. 100 euro nuk bën asnjë, 100 euro për pyetje. Atëherë është 50%, nëse ti pranon 50 euro. Lerën e pyetjes do ta fitosh. Gjithë lerën e pyetjeve po ta jep ty. Jo. Të lutem. A do ta bindesh? Kërkon po ha ti binde, nuk e di çfarë mënyrë është do përdorësh që të bindesh Albin, për ndryshe të digjet totalisht pyetja. Okej. Ti ikim parat dhe unë të them se Albin, mendo, 50 euro nuk janë pak. Ka njerëz që duhet punoj një javë të tërë për të fituar 50 euro. Ti do të fitosh? Ka njerëz që mund të bëjnë një tavolinë për 50 euro. Argument drejt. Binde, binde. Nëse jo të iku. Koha është e ngrohtë, vera ka filluar. Një zhytje në pishin kush nuk do ta donte. Sidomos kur fiton 50 euro. Të zhytesh në pishin dhe të fitosh lek. Deal. Okej. Okay. Lëri këto këtu. Hiq mikrofonin. Drejtë në pishin. Ti që dhe orën. Si e binde? Është qarmi. Nuk e di as vetë. E Albin, kamera do të të mdjeki dhe së bashku do asistojmë në hedhjen të ndë në pishin. Iki. Je gati. Nuk jam i sigur të akonë. Po duhet futet së pari ai në pishin që unë ta them, se pasaj t'i e gjenda ai nuk futet. Urdhëroni, zotri. Urdhëroni. Hopa. Nuk është shumë e thellë, jo. A do ta bësh me hedhje? Pam. Hajde njërë me hedhje. Peshqir kemi sa të duash. Gati. Ha! Nuk është dhe kaq keq. Okej. Okay. Atëherë, cili qytet sipas teje ishte ky? Wuhani apo Shenzheni? Shenzheni do ta përjashtoja fare, se kam dëgjuar ndonjëherë. Ndërsa Wuhani ka qenë një qendër mediatike, debatesh këtë periudhë. Jo, jo, nuk e thash, por ajo po e gjen vet. Se ti gati që të fitosh 50 euro, nëse nuk e gjen ti nuk fiton ti. Do ta fitoj. Atëri ti thua që është Wuhani. Wuhani. Yes, 50 euro. Ju lutem peshqirin për do kujdesen çunat për ty. Futemi brenda. Wuhan është kryeqyteti i provincës Hubei. Çfarë ndodhi në Wuhan dhe në Kinë pas shtrëngesave të para të situatës pandemike? A. U rrit numri i divorceve? B. U rrit numri i shtatzanive? C. U rrit numri i vetvrasjeve apo u rrit numri i personave që duan të vizitojnë Wuhanin? Kjo e fundit e dyshoj shumë në pak. Ku di kur? Mendoj se i divorceve është shuar numri i divorceve. Se me gojnë plot nuk flitet. Shikoj pak të pamje të lutem. Ky është një akvarium në Chicago, që është hapur që në 30 maj të vitit 1930. Në vitin 2015, akvariumi është vizituar nga më shumë se 2 milion njerëz. Në vitin 2005 dhe vitin 2007, ka qenë akvariumi më i vizituar në Amerikë, duke të i kaluar dhe Field Museum si atraksioni kulturor më i vizituar në Chicago. Tani këtu brënda janë 32.000 kafsh dhe ka 1500 specie. Pesh, gjitar detar, zoj, gjarpri, një amfib, insekte, qëfar të duash. Mirë po koronavirusi, e mbylli këta akuarion, normal, si gjithë të tjerët, pra nuk kishte njerëz që ta vizitonin. Por disa vizitorë të veçantë kanë shijuar një turne të udhëhequr në këta akuarion. Cilët ishin vizitorët? Majmunët, pinguinët, papagajt, apo fokat? Pinguinët? Si? Pinguinët? Ja pa shikoj pak. Pinguinat. Eksakt. Tani folim për divorce pak më parë, por në kohë korone ka edhe dashuri. Ka dashuri për ushqimin që mund të hash,
Dhe kur të gjithë të ishin të detyruar që të rinin në shtëpi, Jeremy Cohen, një fotograf amerikan nga New Yorku, i rau zemra fort për fëmijët e tij, teksa e pa duke kërcyer në çatin e shtëpisë pranë shtëpisë tij. Nuk rezistoi dot, filmoi një video dhe postoi atë që po shikon tani e postoi në faqen e tij në Instagram. Dy të rinjt nisën që të shkruheshin në WhatsApp që të njeshin dhe më mirë, derisa vendosen që të darkonin së bashku. Tani çfarë ndodhi sipas teje? Vajza nuk shkoi për darkë sepse kishte frikë nga virusi. Vajza shkoi në shtëpinë e Jeremy, e veshur si infermiere. Jeremy ja uli darkën që u përgatit për të militar, apo darkuan bashkë për secilin në balkonin e vet, si mendon? Ajo më e lehta dhe më e menaxhueshme në situata të tilla është që secili në balkonin e vet. Shikoj pak përgjigjen. Secili në balkonin e vet, shumë e këndshme. Sa bukur? Shumë e bukur. Por kjo nuk i mjaftoi Jeremin. Ai vendosi të takonte vajzën. Doli nga apartamenti dhe shkoi tek shtëpia e saj. Si shkoi? A. Me një mask të vendosur në fytyrë dhe një tufë lule. Me një kask motori në kokë dhe një tufë lule. I futur në një balon ajri me një tufë lule në dorë, apo dhe i veshur si astronaut përsëri me një tufë me lule. Me një mask të vendosur në fytyrë dhe me një tufë me lule? Kjo mendon që është. Kjo më duket si më e përshtatshme për atë periudhë. Nuk është kjo. Shikoj me video. Shumë interesante. Që nga djallë me ide. Për është në New York, kështu që presim në një nga Tirana për ty. Atere. Këtu mbaron dhe kujtë si më përson. Dhe e di se sa grumbulluar? Po, sa? 1.220 euro. Minus 50 euro. Minus 50 euro, po, eksakt. Atëre, 1.190 janë të tuat. 50 euro të janë të Albin. Mirë. A, shoh Shef Gentin që puna vjen edhe njerë. Me sa shon nuk keni mbaruar akoma. Akoma dhe pak kemi. Unë ju kam sjellë dhe mbëlsirën. Okej, okay, pjesa preferuar. Çfarë është? Cheesecake karamel, është cheesecake i pjekur karameli. Dhe para se të largohem, kam edhe diçka për Denisën. Një zarf. Faleminderit. Kemi bërë gati. Por para se të ndajmi, doja të falenderoja. Ka dhe unë do të falenderoja. Kënaqësi shumë e madhe që të ushqesh nga duart e tua. Faleminderit shumë. Dhe vërtet ishte një super drek. Ju falenderoj shumë. Përveç kuicit, Denisës që fitoj, por vërtet kështë një vënd fantastik. Ju falenderoj. Jo më kotë unë e dashuraj. Gjithçka vërtet këtu ishte jashtë zakon. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe ju lumë shënduart. Faleminderit. Denisa, ale do të mbyllim për telespektatorë dhe do vijojmë, do mbarojmë, do hamë edhe mbërsiren. Kështu që gëzuar. Gëzuar. Urime akoma. Faleminderit. Dhe nga Gjiri Bukenvilleve në Saran, hoteli fantastik. Unë si që them destinacioni imi kësaj vere, unë ju them, miru pafshim javë në ardhshme në Quiz me 5 yje. Vion programi Dila Shqiptare.